Zbatimi i programit të zgjeruar të imunizimit është një nga prioritetet e qeverisë së Republikës Kosovës. Që vaksinimi kontribuan në rritjen e shëndetit të popullatës. Në të njëjtin vit, 2023 janë lajmëruar 10 milion raste të reja me fruth. Ne jo vetëm që promovojmë rëndësinë e vaksinimit, por gjithashtu angazhohemi për të rritur ndërgjegjësimin, për të përmirësuar qasjen dhe për të fuqizuar besimin e qytetarëve në sigurinë dhe efektivitetin e vaksinave. Programi i zgjeruar i imunizimit konsiderohet si proces i suksesshëm në kuadër të fushës së shëndetit publik në Kosovë. Zbatimi i programit të zgjeruar të imunizimit është një nga prioritetet e qeverisë së Republikës Kosovës me qëllim të parandalimit të sëmundjeve vaksinë preventabile, duke synuar përfshirjen e plotë të gjitha komuniteteve të cilat jetojnë në Republikën e Kosovës. Ministria e Shëndetësisë siguron qëndrueshmëri financiare për program të imunizimit përmes sigurimit të vaksinave. Që vaksinimi kontribuan në rritjen e shëndetit të popullatës, qoftë në tërësi, qoftë të grupeve të veçanta të tyre. E para fillojmë me fëmijët, prandaj edhe bëjmë vaksinimin e obliguar për fëmijë, me qenë se kanë gjendjen imunitare më të brisht. Gjithmonë është me rëndësi informata që e kemi, gjithsesi saktësia e informatës që e kemi për imunizimin, dhe po ka raste kur prindrit hezitojnë të vaksinojnë fëmijët e tyre, ose ndoshta nuk i kanë informatat e qarta dhe për shkak të saj kanë më dyshje për vaksinim. Falë punës sonë të madhe, numri i tyre është i vogël në Kosovë, por megjithatë ekzistojnë dhe kjo e vën në pa rëndësinë e edukimit shëndetësor. Sfidat të cilat jemi duke u ballafaquar i prezanton Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke shënuar që 22.000 fëmijë janë mbetur pa marrë dozën e parë të vaksinës MMR. Pra kundër fruthit, rubellës dhe parotitit, ku në të njëjtin vit, 2023 janë lajmëruar 10 milion raste të reja me fruth, ku ne si profesionistë shëndetësor nuk e pranojmë këtë fakt, me qenë se vaksina është në përdorim, është një vaksinë shumë efektive, shumë e sigurt, edhe shërben në çdo qendër mjekësisë familjare, pa të holla edhe pa termen. Edhe suksesi i vaksinimit në Kosovë, ku jemi si shembull i mirë në shumë shtete evropiane me një mbulueshmëri shumë të lartë të vaksinimit, me një situatë të qetë të sëmundjeve vaksinë preventabile.